sapo e ka publikuar një përmbledhje me tregime të cilën e ka titulluar Nga muret e Stambollit. Ai u takon brezave të rinj të shkrimtarëve, të cilët po përpiqen t'i lënë gjurmët e veta në hartën e kohës. Të ndëruar miq, autori përmbledhjeve me poezi për te syve e botuar në vitin 2017 dhe çdo gjë e mirë ka një fund, përparim Blakaj, është mysafiri ynë i radhës në emisionin Kuadër. Zoti Blakaj, mirë se erdhe në Kuadër. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. A mund t'ju pyesim si ke ngecur në vorbullën e shkrimit? Fillimisht, si që thot edhe Kongoli, një shprehje të famshme që letërsia është mallkim in farforme. Edhe unë jam i atij mendimi që është mallkim, edhe vetë fjala, vetë pyetja jote, faktikisht, si ke ngecur, do thot që gjithë ngecim, e jo që e zgjedhim atë rrugë. E para, kjo do të thotë si jo në atë kuptimin me nënshmu si drejtim, po në atë kuptimin që letërsia, si më përgjësi, jo vetëm ne që mundohemi me bo, po si më përgjësi e bojnë gjithë njerëzit cilët menojnë që kanë me shprej diçka caktume, edhe mendojnë që duhet që bota me i dëgju ato ndodhi, ose ato përshkrime, ato gjona cilët ata i kanë përjetu, ose që e përdojnë fantazim për to. Un kam ngecë, do të thot, në letërsi, si një person i ri i cili ka qenë i shtytur që me shkru diçka, e që atë përshkrim që në një bën gjarive, do të thot, me au shpërfaq botës, po jo thjesht si një letrar, jo thjesht për një famë caktume, ose për një përfitim, do të thot. Kështu si më përgjësi, do të thoja se është qef, po një kusisht është edhe një ndjenjë veçantë. Nuk është që pajtuha me cilësimin e Kongolit, si do qoftë, nuk jemi këtu për të hapur debat. Dhe këndvështrimi i Kongolit është pa tjetër për të respektu. Po si do qoftë, qka do të thotë për ty akti i shkrimit? Shkrimi si përgjësi, si që cega më hajët, me thonë qejfë, ndështëta e nënqmojmë ose e përullim ato që tjerët e konsiderojmë si profesion. Ose në një farforme ose tjetër e konsiderojmë si diçka shumë e ullet për ta konsideru ajo që ka është në të vërtet diçka shumë e madhe. Unë e konsideroj këtë pjesë si nevoj. E konsideroj si nevoj. Edhe kësisoj e kam ka një kod gjatë që në mendin time ato që e bëj me qevë, pra të qko sa merem ose punoj me të, me gjithë se koncentrimi maksimal në këtë drejtim nuk është thjesht tek shkrimi që me dalë diçka do të që tjerë të pëlqenë, po që fillimisht është kënaqësia ime personale për me shpreha cila mbrejnë mu brenda vetës. Kështu që kjo ka ndodhë dhe me librin e dytë dhe me librin e tretë, ju ndoshta me librin e parë, pra si se librin parë e konsideroj si diçka që ka rrjedhë natyrshëm edhe ka qenë thjesht një shtytje për ta përmledhur një libër me poezit cilat janë shkruar ndoshta pa u pjekur asë qmirë. Nuk e di tash kur flasë për pjekurin, nuk e di sa kur piqet një shkrimtar ose kur piqet një ledzuës për të bërë shkrimtar. Është relative, pikërisht. Po, mendoj që është një procedurë, kujtja e gjatë që një person me u konsideru i pjekur në letërsi ose mi i pjekur në shkrime. Aso kohë, unë nuk e kam konsideru, asë nuk e konsideru asë tash, të jemi pak ma korekt me vetën edhe me tjeret, po nuk e konsideroj si dhe thëtë që kam arritu në atë stazën sa me e pa vetë vetën që shkruaj diçka që është e pjekur, tërsisht e pjekur, edhe që tjeret mund me përfitu atë shumë sa me janë ashkallu gjonët e vetë ose gjonët e të tjereve. A ti këthejmë i librit, qëfar pëndë vërtit për te i mureve të Stambollit? Stambolli, si vend, e kemi beseduar edhe e bisedojmë vazhdimisht edhe mendoj që edhe tjeret mund ndajmë përvojat njëta me ne, po Stambolli si vend është një pjesë shumë melankolike e botës. Ndoshta më i me thonë si ndër pjesët ma melankolike që mund është me i hasë. Edhe si qytet ku ndeshën shumë civilizime, ndeshën shumë periudha, ndeshën plët gjonat për cilat mund është me shkru dhe plët gjonat se ti i përjeton edhe vazhdimisht i afrohësh shkrimit në përmes atyre cilat i shë edhe në përmes fantazis që mund është me kryu në kokën tonë që ato sënde mundën me qenë
pjesë një ngjarje të caktuar ose një përshkrim i tan personal. Kësi soi tek muret e Stambollit një është gjithçka. Për te muret e Stambollit është gjithçka. Çdo lagje që e kam vizituar mundesh me gjetë spaku një li, po e quaj kështu kushtimisht një libër në vete. Po e them thojza një libër në vete, duke e kap tërsisht ato ngjarjet, ato objektet, ato ceremonitë, ato gjëra të cilat ndodhen atë pjesë, po është diçka për të reja saj. Nuk është thjesht një shkrim tek mureve, vjetrave, po brenda mureve, po është thjesht për të reja saj çfa tjetë munduhen me përqu tek ato mure, është thjesht një pjesë e shpirtit revolucionar të atyre njerëzve, edhe në përgjithësi nga atje ka mundu me i trajtu disa tema të cilat nuk është thjesht pse është Stambolli, edhe nga atje munde me trajtu çështën e Kosovës ose të Ballkanit përgjithësi, po thjesht është ajo melankolia që njeriu e ndjen Stambol e që prej Stambollit mundet me shprehë edhe për vendet e tjera. Si semantike ka këtë domethënie, domethënë për te Stambollit, ju brenda Stambollit. Për te asaj pikërisht. Dhe unë pash lexova, shpletova tregime, fjala vjetë që flasin edhe për zhvillimet në Jemen. E ke pasur këtë qëllim, këtë intens në kryet herës, kur ke filluar të shkruash? Fillimisht ajo qështja parsore, prej ka jam nis me shkru dhe muret e Stambollit, ka rrëdhë gjatë qëndrimit të në Stambol. Edhe kësisoj gjatë qëndrimit në Stambol, mundesh me pa një morit popuish që ndeshën me kulturat e civilizimit e tyre, po i quaj përgjithsisht tash, edhe që ndeshën me zveti dhe takohën një qytet që realisht numëron miliona njerëz, po edhe që një person siç e quhen tani një shkrimtar turk i famshëm, takosh me një person, po brenda ditës nuk mund ta takosh më, për shkak të fluksit të madh njerëzve, edhe ky fluks i madh njerëzve përmban brenda vetes edhe njerëz të cilët vijnë nga kultura të ndryshme. Me njerëz të cilët kam has me i taku, do thotë janë edhe pjesa e botës arabe, e prej tyre njerëz që më ka bërë përshtypje për shkak të cilëtërsisë dhe zemërgjërsisë tyre kanë qenë pjesa e Jemenit, duke u e konsideru këto një do thotë një popull që ka dalë për një civilizimi kogja të lashtë, edhe për një kulturë kogja të lashtë, edhe ka arrit me qenë pjesë një mos mbijetese në 2022-ën, 2023-ën, tash po flasë për vitin tonë, edhe ka arrit me arë deri të kjo pjesë, sa ata me vdekë për bukë, duke qenë pjesë një civilizimi kaq mija vjeqarë. Edhe kësisoj kjo më ka bo ma shumë që më koncentru, ndështë mja kushtu ndështë një pjesë e caktume, edhe me e bo poplin ose njerëzit e tanë me mendu që nuk është thjeshtë pjesë nacionalizmit kjo. Nuk është thjesht me qenë nacionalist, me qenë patriot, vetëm ai person i cili e njeh popullin e vet, edhe me qenë pjesë intelektuale ai person i cili i ka drejtuar syt, do thotë vetëm nga Perëndimi ose Amerika ose Evropa, kështu në përgjithësi, po them. Kësisoj unë jam mendu që me përshtit gjitha popujt, po disa popujt në veçanti kanë zonë më shumë vend zemrën tem, për arsye se janë disa vende, janë disa njerëz, janë disa vetit disa njerëzve, ma mirë me qujtë, që të shtytin me shkru për ta edhe me u brengos për fatin e tyre, për shkak të, po e qujtë të taman populloqe, hjekave të atyre njerëzve. Duke cikur ju pëlqen këlloj koloriti kulturor që reflektan të ata që frekuentojnë Stambollin, ata që vinë të Stambollin edhe shohin e gjenë aty një qytet edhe të tyrin. Pikërisht, unë mendoj se një person që viziton Stambollin është e pamundshme nëse nuk shën persona të popujve të tjerë, përveç se nëse nuk arrin me i njoft ose nuk arrin me bashkëbisedu me ta. Me që kam jetu aso kohë dhe kam shfrytzu rastin me vizitu lagje më lagje, pjesë ku kam qenë, kam pasur se ka llojet ndryshme, edhe dhe thot besimesh, kultura, civilizimesh, etjere etjere, edhe ku mundesh me i has, mundesh me bashkëbisedu me ta, edhe mundesh me e pa për te i kësaj ajo që ka mu me ka interesu spaku, me e pa prej ka vinë në taj, ose prej qëfar përjetimesh, ose qka kanë ndodhit në gjarët cilat ata i kanë përjetu që i ka shtyt ata me ndruve në banimin e tyre. Edhe këto në gjarët për shemull të pjesës jugore të Turqisë, tash që pëndodhen edhe tërmetet, fatkecisht, kurdët, qështja e kurdëve, ose joshtëtësia e tyre, ose qështja e tyre, më përgjësi po folim, më ka shtyt
me pas një bashkëbisedim shumë të hapun me ta edhe me shiku prej ati kondit kurd se si ata e shohin do të thot vendin e tyre, se si ata e shohin civilizimin e tyre, si e shohim përjardin e tyre, të kalumin e tyre, origjinën e tyre, etjere, etjere. Pastaj kanë kalu edhe popujt e tjerë që kanë qenë kogjat vjetër edhe janë ndesh me popujt cilet sot konsiderohen në armitësit plot me zvete edhe bashkëbisedojnë qetas, bashkëbisedojnë haptas në një vend si që është Stambolli, ku bashkohen dhe thoja popujt edhe e nxjerrin ndoshta një farë koloriti të popujt edhe kulturave të ndryshme. Domeni diskursi i letërsisë në fakt është shumë i gjerë edhe shpesh përtyp tema që ju takojnë edhe fushave të tjera. Vurare po ashtu që qoftë në kuptimin e revoltës sociale. Ekziston një farë lloj zëri kritik edhe ndaj politikës? Ka zë kritik, mire për shkruve, është shumë e vërtet. Kam trajtu edhe disa tema cilat unë kam mendu që janë realisht me u qujt që duhet të trajtohen çdo ditë. Jo thjesht brenda një libri, jo që kam zgjeruar shumë një temë caktuar, po thjesht e kam pa prej disa pikpamjeve, një prej tyre është edhe kjo që e përmende. Jam mundu që brenda librit me përqu disa mesazhe për cilat rinia duhet me u brengos. Nuk e kam mendu një herë se me antë një libri ose me antë shkrimen përgjithsi me u cilësu si një person i cili dramatizon pa nevoj, ose një person i cili e kap një temë caktume edhe përdor fantazin në atë pjesë edhe sa mos me u cilësu dhe thotë si diçka që realisht është duke ndodhë. Ka mendu që në përmes mureve Stambollit me përquat mesajin se gjithë qka që ndodhë, realisht, brenda nesh, brenda shoqërisë, Kosovare tash, me që po flasim, brenda shoqërisë shqiptare në përgjithsi, është ajo që neve na shqetëson çdo ditë. Jo çdo njeri i cili zgjohet mëngjes vazhdon për ditëshmërinë e tij, e vret ajo për ditëshmëria e tij, nuk përballet me probleme sociale me të cilat përballen çdo kush në botë. E kam të kalu, mendoj, përmes librit e kam të kaluat barrierën e nacionalizmit, e kam sulmuar dhe do të vazhdoj ta sulmoj nëpërmjet librave, shkrimit edhe në çdo formë tjetër nacionalizmi i cili i vret njerëzit, i vret besimet e popujve, i vret njerëzit përgjithësi, u vret shpirtin e tyre. Nga ky kënd, do të thotë, sepse nuk dua që nesër me u keq kuptu, kisha me thonë një pjesë e libri që shkruan kundër nacionalizmit shqiptar, po me u kuptu drejt sepse autori ka shprej ndoshta një farë revolte brenda shpirtit vet, pse një senit caktum po e zojmë, pse një shqiptar mundet me urrejt një, do të thoja, një kord, ose një turk, ose një arab, ose gjerman, për shkak të bindjeve që i ka brenda vete e që ato bindje janë të gabume. Nga ky aspekt, nga ky kënd, nëse shikohet, atëherë mund ta themi se e kam ngrit një farë revolte, një farë revolte që të brendshme, dhe më thonë brenda shpirti që e kam pasë në të shta me vite, po që kam arrit me e përmlidhë në ato 2-3 vite sa kam qëndru atje, edhe që e kam pasë endet pak ma mirë. Statusi i teksteve, cilat e përbojnë përmbledhin komplet, nuk qëndron vetëm të, si me thonë, të artistik, të tregimet artistike. Disa për tyne derivojnë deri të doloj esesh meditative filozofike. Ngërthen, brenda vetës kë liber, kjo përmbledhje, edhe tema që kanë të bojnë me Zotin, me fen, me besimin, me mos besimin e kështu me radhë. Unë e konsideroj edhe fen, edhe besimin, thot në radhë të parë, personalisht, po dhe në përgjithësi konsiderohet tek majoranca e shumë popujve, konsiderohet si diçka shumë e shenjtë, edhe diçka që mbrohet, do shtë edhe me jetë. Tek plot popuj kemi parë se një nga revoltat që ngritën me njëri tjetërin, një nga gjërat që njerëzit e tjerë i shfrytëzojnë që popujt e ndryshëm me pas një mos kuptim me zvete edhe me pas një ndoshta edhe mujë me thonë luft shumë e thjeshtë se ka plët popuj që edhe aktualisht po vazhdojnë me qenë dhe thotë po e quaj prapë në gjuhën popullore të bitën i nane
po me qenë luft me njëni tjetrin, edhe sot kemi rastet caktum, edhe në libën temi kam përshkru, edhe jam mundu që në përmjet asaj realitetit kohës që jemi aktualisht në të, me trajtu edhe tema mbi Zotin, me trajtu tema mbi besimet, mbi fen, me trajtu edhe tema mbi njerëzit që ne ingrisim, po që realisht nuk është për t'ingritur. Me trajtu edhe autor që ne u ajapim, dhe thot krahun edhe ingrisim, edhe në stadet më të larta të njerëzve që po e them gjoja na kanë sjellur lirinë, po që realisht secili prej neve jeton në një farë në një farë trekëndshi në mes atyre tre gjërave që unë i konsideroj shumë të shenjta, që është Zoti, është familja, është edhe vetvetja, është shpirti. Këto gjëra jam mundu me i përshkru nëpërmjet esejve të ndryshme që kanë përshkruar, do thot kemi për shembull esejin për Zotin, po nuk do të thotë që kam shkuar direkt për Zotin për shkak se nuk më takon mua me shku për Zotin. Po thjesht e kam shkuar atë kuptimin që ajo është pjesë që i nevojitet çdo njeriu për shpirtin e tij, me ushqyer shpirtin e tij. Jo pse tjerët duhet ta besojnë ose nuk duhet ta besojnë. Sepse njerëzit nëse vetë se kanë arritur atë stadin e mendjes, e kuptimeve, botë kuptimet i kanë pru në atë sa me dalu të bardhen prej të zezës, atëherë munden me e kuptu edhe munden me e gjithë Zotin, si që kanë përshkruar të. Po nuk është thjesht çështja vetëm ashtu si që përshkruhet me pas si përfaqësisht, po është pak më thellë se sa kaq. A keni ndërtu një lloj rutine të punës? A si vendosni ta shkruani një libër? Cilat procese që ndiqni? A keni një farë itinerari, një farë mënyre artistik mm-hmm. që doni ta ndiqni edhe provoni ta ndiqni deri në mbylljen e projektit? Realisht kjo çështja e muzës është çështja e se sa njeriu ka dëshirë me shkruar ose me përfunduar një projekt që e ka nisë. Nuk e di, unë jam person i disiplinuar, më të them, në person që zgjuhet herët, kështu që shpesha e preferoj pas gjimit herët mëngjeset e hershme me shkru, po nuk është që çdo ditë e bëjt njëjtën procedurë të shkrimit është fjala, përveç procedurave tjera që i realizoj brenda ditës. Shpesha munden me has me derin mëngjes duke shkru, shpesha pas mëngjesit edhe me përfundu një projekt i cili ka nisë. Realisht nuk kam dëshirë që asë një projekt me mbetë për gjysëm. Gjitha projekte që i kam fillu, dhe thotë në fushën e shkrimit, i kam përfundu. Ka dhe libra tje që nuk janë botum për shkak se nuk e kanë gjetë rritën e botimit me ushtyp, realisht. Jo pse nuk janë përfundu, dhe thotë si libra. Kësisoj, ajo përditshmëria me qujtë nuk më pengën, dhe thotë gjithë mund gjej ko me shkru. Po kjo ko realisht mundet me qenë në mëngjes, mesditë, mbrëmje, zakonisht ku unë gjej ko i jashtë leximit. Do të thotë se unë leximin e konsideroj më primore se sa të shkruarit, edhe mendoj që tre libra janë goxhat mjaftueshme, do të thonë deri këtë moshë, po ndoshta edhe janë tepër, për arsye se gjithmonë ajo çfarë ne nuk dimë është shumë më e madhe se ajo që dimë, e ajo që dimë është shumë e vogël. Kësisoj mendoj që më koncentru si, po e them personalisht, më koncentru tek leximi është shumë më e dobishme për mua se sa me vazhdu shkrimi ose me kriju një farë, me konsideru si profesion, me thonë, ose me konsideru si përditshmëri që duhet me shkru pa tjetër, unë e konsideroj se përditshmëria ime është të lexoj pa tjetër. Ndërsa të shkru ajo është gjetja kohës e gjetja e arsyeve. I keni shkru kryesisht në gjatë qëndrimit në Stamboll? Po, shumica prej tyre janë shkruar në Stamboll, ndërsa një pjesë masi është bo redaktimi i parë, korrigjimi i parë, mfal, korrigjimi i dytë, do thot kam shtu pjesë për të cilat kam mendu që e plotsoj ndoshta ato eset. Ka pjesë për shembull tek lufta e re mes Rusisë dhe Ukrainës që janë futur në atë aspektin njerëzor, që është pasi jemi mësuar në media jemi mësuar me pa aspektin politik, nga ona perëndimore ose nga ona e lindjes ose nga këndë të ndryshme, do thot. Po unë nuk e kam trajtu nga asë një kënd për të cilë nuk jam i thiru në të. Kështu që e kam konsideru se gjithë të temë, jo vetëm këto, po dhe temat e tjera cilat kanë meritu me ushtu, e kam logarit që me i fut në brenda librit, po duke i trajtu në ata onën time, si që i trajtoj gjerat. Ma shumë se politik, ndoshta ideologik, kë këndi i ndarjeve lindje përëndim. Po, vrejta dhe diska tjetër të përmbledhja. Më duke sikur disa të regjime kanë elemente autobiografike.
Mundën mi konsideru. Po du me thanë që ke për cilë të ledzusi, ose ke bërë përpjekje me cilë të ledzusi, një panoram të një familje, ose të një imajit, me njerët pas luftës, ose edhe para luftës. Ka imajit të tila që të përvidhen të tregjive të ndryshme. Vlen të përmendet se gjitha ese cilat, gjitha tregjime që janë brenda libit janë të vërteta, janë të bazume në gjaje të vërteta. Ajo që ka dallon, ose që ka më karakterizon mu të ki libra dhe më përgjësi është që shtohen gjana për cilat ndoshta e regulojnë ose e ndreqin në njërën artistike. Se jo që e bojnë, nuk e përdorim hiperbolin për me përshku një situatë caktume, po i përdorim figurat e tjera artistike. Kësi soj ka plët në gjare cilat i kom përshku janë edhe në gjare personale, janë edhe në gjare do thëtë gjatë zhvillimit tim, jam edhe në gjarje cilat zënë vend në Stambol, zënë vend në familje, do thëtë që si karakteristike kanë ruajtjen e tradicionalizmit turk, si karakteristike kanë do thëtë revolucionin kurd, si karakteristikë mund e me qenë revolucioni në Balkane, se mund të quajmë revolucion, civilizimi, mund të quajmë profesori, mund të quajmë gjithçka, profesionalizmi e tjere tjere, edhe kësi soj, po mendoj që e kompleton ma shumë libin se sa që lëndi që ka mongut. Jam mundu që këj liber me qenë totalisht i bazu më gjarët vërteta, me gjithëse nuk është ndë një kushtit caktum për qenë liber, po ashtu në kam konsideru edhe mja kushtu atë pjesën emocionale, atë pjesën e vërtet, po duke e bazu më gjarët vërtet. Ke hasur në paralele, të kërkojnë ndjes në dështë anë në përve? Ke hasur në paralele që mundemi me tërhejsh paralele kulturore ndërmjet popujve, ndërmjet konkretisht turqve dhe shqiptarve, ju edhe keni jetuar, e keni qëar një pjesë të kohës atje gjatë studimeve? Po, ka plot gjera për cilet ne mundemi me u bazu të ajo që kemi jetu një kod gjatë zbashko, e kemi nda një parandëri zbashko, edhe kësisoj mundemi me konsideru se plët gjona me dikët që jeton shumë gjatë, mundesh edhe në njërën psikologike nëse nuk aboj, mundesh me i marë vetit caktume, edhe ka plët vetit caktume që edhe ata të tjiret marrin për nesh edhe ne marrin për tjireve. Edhe ndajmë shumë... Vashkimisht në dërshkëmbehme. Po, edhe ndajmë shumë gjera në mes vete, po mu që ka më ka pëlqy, kështu në përgjësi, po e them, edhe me popullit e tjetë, ashtë me që pyjtë për popullin turk, mu i me thonë që ndajmë gjëra për cilat nuk javlen me unda, ose nuk javlen, dhe thëja, nëse po flasim për mos ledzim, nëse po flasim për një kultur e cila është kultur e mos respektimit në trafik, nështë ta mos të balenzojmë tërsisht bisedem, po, nëse flasi për një kulturë që shumë e dobet, ndoshta në aspektin që e shetë dikush nga jashtë, ndoshta i shkon më mirë mos me ndakit kulturë njëjtë me dikon, ose një popull që fletë me zotë lartë, ose një popull që nuk njifët për intelektualizm, për njifët për besimet kota, për besimet saktume, etjere, etjere. Po, përgjësisht, në disa gjonët cilat e është mirë me undon, në disa gjëra e shperbarsia, e qiltërsia e popullit, me popullit turk e shqiptar, emocionalitetin, ndoshta në vendet duhura, temperamentin, ndima për njëri tjetërin, etjere, etjere. Këtu nëse ndahën me popullit, pa marë parësysh cili popull është, unë mendoj si janë gjonët mira. Edhe me popullin turk, ndajmi gjërat caktumet mira, po kam vrejt edhe një sens shumë interesant, që ndajme me popullin arab, ndzojmë për shemë tek mikpritja, ose tek ushqime, disa ushqime, njihemi si 2-3 popi që gatuaj mirë, etjere, etjere. Këto janë gjëna për cilat unë mendoj që njerëzit nuk duhet me i urrejt, ose nuk duhet me i shiku me atë synin e shtremër, sepse ne, ose një popullit caktum, po e ndajmë një ushqtim të njejtë. Po duhet me i shiku pak ma gjërësisht edhe mi po gjonat për një kondi pak ma liberal. Ato panoramat, si do nështë fëmirisë të disa të regjime, jënë të vendosura në një kontekst kështu universal, tematik? Panoramat, përshemë... Apo disa, po, përshemë, disa fragmente, i veqoj edhe recenzenti Flamur Foniqi para disa ditësh, kur të regon për një periud të shoqërisë tonë, fjallë vjenë, kur kalën për disa vështirësi, shtëpia me bloqet kuqe, kështu me
Ron janë të vendosura në kontekstin e Kosovës. Ta zëm provon të bëhen universale. Ta zëm shembull fëmijëria ime vjet në bllokët e Kuq, një nga tregimet brenda librit, është tregim me është ngjarje e vërtet, siç e thej ka edhe më herët. Po thjesht ndoshta lexuesi para 2-3 ditësh e mora një domethënë një ndarje për një lexuesi që është në më në moshë. Do thotë edhe ndikun ka 57-60. Edhe po më tregon bash për këtë tregimin që e zum fjalë, edhe thotë që tregimi nuk është thjesht për dikë që është i ri ose i moshës tënde. Po thjesht është edhe për mua ajo që është përjetuar më herët ose që fëmijët e mi e kanë përjetuar ngjarjen e njëjtë. Nuk duhet të jetë vetëm për. Do thotë është universale, nuk është thjesht që e ke përcaktuar ti. Nëse përkthehet ndoshta, tash mos ta gjëre, mos ta rrisa shumë, po nëse përkthehet në turqisht, un jam i vetëdijshëm se edhe populli turk ndoshta mundet me gjetë veten të. Për arsye se është një pjesë e kohës, është një kohë cilën secili e ka përjetuar. Është një kohë që secili e ka përjetuar dhe kësaj njerëzit e gjën veten brenda saj. E përshkruan një realitet kohës, e përshkruan një fëmijëri e pas luftës Kosovës, e përshkruan një realitet që gjithçka është e djegur, e shkatëruar, e përshkruan një realitet se si fëmijët ndihen nga ai këndi që rriten bënë një familje të varfër, e cila ka humbur gjithçka, do të thotë gjithçka në luftë, nga një familje ndoshta që ka pas një si ta them një standard kohëgjat mirë të jetesës, edhe ka përfunduar një familje e cila duhet ta sigurojë mbijetesën. Edhe kësaj nëpërmjet këtyre premisave ka menduar me përshkruan një ndjenjë ndoshta nga jashtë si diçka e trisht, por me që e kemi kalu si procedurë ose si proces i jetës, vetë jeta është thjesht një proces tjetër. Edhe me që e kemi kalu, ndoshta sot na duket shumë më e lehtë me bisedu për të, ajo çka ndoshta e kemi përjetuar më herët ose dikush e ka përjetuar 3-4 fish më rënd. Më lejo që fundin e bisedës ta përqendrojmë të disa gjana që munden edhe me u qujtë kështu rrethanore jashtë procesit të shkrimit edhe jashtë procesit të punës së shkrimtarit. Si të duket ty, si autor një farë mënyre, jeta e autorit në Kosovë? Sa ka vëmendje një farë mënyre institucionale, veprimtaria autorit? Autorët në përgjithësi në Kosovë ndoshta mund me i konsideru si njerëz të nëmblërsuar. Për ato që ka ata e ofrojnë ose për diturinë cilën ata e kanë, ose për ato që ata e ofrojnë përgjithësisht të folim, mund me i konsideru që janë shumë njerëz të nëmblërsuar. Pse? Kjo mundet me, prej kësaj fjalie mundet me nxjerrë 100 shkaqe, pse ata konsiderohen si njerëz të nëmblërsuar. Sepse ka plot autorë shqiptarë, cilët aktualisht kanë shkru libra, edhe aktualisht librat e tyra janë ashtë shkencorë, sa gjenerat pas gjenerat e mundet me i shfrydzu në aspektin profesional dhe shkencorë, mirë po ata konsiderohen tek populli thjesht ai që shkruan, ose thjesht një njëri i zakonshëm që hynë në kafene, e që realisht do të kishë me qenë, jo për mua personalisht, po flasim për njërë që i kanë dhonë poplit tonë, përgjësia dhe botës që i kanë dhonë diçka shumë të madhe, që janë shkenca, që është liba, që është letërsia, poezia, veçantia, tjere, tjere. Edhe kësisoj me në që janë njërë që nuk vlerësohen, edhe për kundër asaj janë shumë njërës të në vlerësuar, edhe të në përkëmbër në shumicën e rasteve. Institucionet me që përmenden në shumicën e rasteve u japin vlerësime atyre për cilët ndoshta kishin dashme qenë, dhe thotë në fundin e revistave ose në fundin e gjonave, dhe thotë ma minimale, diçka shumë ma minimale, edhe japin rëndësi, dhe thotë njerëzit cilët, mbi të cilët ndërtohet edhe kultura, sepse ndoshta është bëdë modeme e cekë se njeriu nuk është produkti i origjinës, po është produkti i kulturës në cilën jeton. Edhe kësaj nëse ne nuk arrijmë e kriju një kulturë të re, e cila i respekton njerëzit cilët kanë dhënë, do thot maksimumin e tyre në aspektin shkencor, filozofik e tjerë etj. Çysh kemi na me mbijetu si popull, çysh kemi na me mbijetu si një kulturë, po e them thojza shqiptare, edhe çysh kemi me mbijetu na si një shtet.
Si soj, une kisha me qujt porosi, për ndokët shumë e madhe, po si një mesaj që ne kumë përshkrua dhe edhe në liber, gjithmonë jem tërhek që mi sëlmu ato grupet që janë grupe si me quajt VIP të shoqëris, ose elita shoqërore shqiptare, duke marë parasysh se prej një populli ka shtë vogël me dalë ka shumë njerëz që janë elit, është diçka shumë e pamundur, duke krasu që ka njerëz që atë shumë kanë vlera brenda këti populli sa ndoshta emisionet, televizionet nuk kishin mujt me përbalu, do të thëtë prezencën e tyre, po gjithmonë ne si shoqëri jemi nisë ose me qujt jemi fokusu, do të thëtë tek njerëzit të cilet ofrojnë më spaku vlera në shoqëri edhe japin kësaj shoqërie atë për cilën ishtë dashë me u tërpru shoqëria. Kësa loj elita është nuk besoj që është problem të prodhohën në cilin do shoqëri. Këtu kryohen letë? Në kryohen letë, po si sistemi, po, sistemi bi cilin po jetojmë aktualisht, duke që është kunder kësaj që sa po të thëmë. Ka kishe ndryshu, po që se nëse tu kishe danë mundësia një farë mënyre të kontribosh në politikat kulturore, që ka kishe ndryshu? Si do të rendisje kushtimisht piramiden e vlerave, përsa i për këtë librit edhe autorve? Unë mendoj se njerëzit për cilët, jo se bota ka dëgju, se për shqiptarë ka plet njerëzit se bota ka dëgju, po në aspektin e negativ. Po në aspektin pozitiv, nëse bota ka dëgju për një shqiptarë i cili ka dhuru botës diçka, e që ajo është vlerë, totalisht është vlerë, atërë mendoj që ajë mundet me ungjit në atë piramide që sa për e përmende, në piramiden e vlerave dhe ajo që ka aje ofran. Nëse dikur që shkruan letërsi, ose shkruan histori botërore, edhe është prej njëzve tanë, unë mendoj që ajë duhet me japë hapsirë që ajë me qenë pjesë e vlerave, jo dikur që thjesht ka arrit me shkru një morit librave në një sistem caktuar, po e zojmë sistemi Komunitetit Shqipëri, diku i është dhënë rasti me shkru libra caktum edhe me shkru tema aq madhore sa e gjithë Kosova ose Shqipnia ose pjesa e tokave shqiptare ku funksionalizojnë dhe thëtë shkollat Shqipe, ka ledzu për të, po që realisht vepat e ti janë totalisht në këndështim me ato që konsiderohet vlerë. Sysoj njerëzit e ditur, njerëzit që ledzojnë, meditojnë edhe ato cilat për të cilat shkruajnë janë të vërtetuar, janë fakte shkencore, argumentuese, unë mendoj që duhet të ngriten, duhet të vlerësohen, duhet të afrohen, duhet të ujipë të rasti që dhe atat përqojnë mesajën e tyre në gjithë ku dhe në gjithë moment. Tash me që u përmend dhe thëtë Turqia dhe kemi pa rastin e tërmetin Turqi, aja që ka e vrejta mes reshtave për këto 3-4 ditë sa ka marrit me për cilë, ke po e zojmë një historian i cili u jep moral dhe thëtë njerëzve cilët janë para prakish para se të shkojnë dhe thëtë në zonat ku ka tërmet. Nëse e shkojmë nga aspekti dhe thëtë nga aspekti i bisedës tonë, e thëmë se zakonisht në këto rashte, jepet moral policis, jepet moral ushtarve, jepet moral gjithkujt për ta kryjt detyrën e vetë me ato që ai vetë se e din. Por nëse jepet rasti një personit caktum i cili vetë se është dëshmu si vlerë të një popullit caktum, si të ne ose të popullit e tjerë, nëse jepet hapësire caktume, unë jem i vedishëm se shoqëria ka më shku të ku përmisu. E përmenda edhe sot, po e përmendi edhe këtu që gjithë shka fillën nga pjesa më ata filizat po i quaj të shëqëris, dhe thëtë gjithë shka ndërtohet nga fillimi, edhe ndërtohet dhe thëtë nga shkolla. Unë me profesion e mësim dhenës, edhe po e cilësën nga ajo pjesë, dhe thëtë gjithë shka ndërtohet nga ajo pjesa para shkollore e shkollave, edhe nga aty fillën, dhe thëtë ajo revolucioni për cilën në më po flasë edhe në liber. Gjithë shka nga aty fillën, sepse popële e përdorën, do se ai kali i vjetër nuk mësohet me uleru. Kështu që edhe tek ne, nëse e kthejmë në aspektin profesional, nëse e kthejmë në aspektin e mosbanalizimit kësaj teme, e them që edhe popullit jonë, revolucioni i popullit tonë për arsimim, revolucioni i tonë për me i profesionalizu njerëzit, fillon nga themelit e sajna. Edhe mundet me qujtë si sistemi arsimol
arsimor mundet më vrejt, mundet më vendos të ajo sistemi ma i rëndësishëm që mundet më ndërtu ajo piramide e vlerave që përmende. Si kur tha që hierarkia e vlerave, e veprave që ja vlen të vendosen në krye të listës një farë mënyre, duhet kalojnë për një farë lloj vlerësimi që vjen prej çarçeve të jashtme, jashtë Kosovës? Nuk mendoj që gjithë çka që vjen jashtë Kosovës është më e mirë, se ka plot njerëz që e kanë krijuar ndoshta këtë mendim, atë që është mendim i gabueshëm. Jo gjithë çka që vjen jashtë vendit është diçka që është për të mirën tonë. Jo çdo sistem që imponohet në Kosovë është sistem i cili njerëzit mund të mos përshtaten të, si qoftë sistemi arsimor ose sistem tjetër ekonomik etj. Unë mendoj që brenda nesh, brenda popullin tonë, ka njerëz që latë njohin aq mirë rrënjët, njohin aq mirë bazamentin e këtij populli, sa janë në gjendje me kriju një shoqëri të ri, një kulturë që është e përafërt me zhvillimin botëror. Unë mendoj që ka njerëz të tillë, po që thjesht ata njerëz nuk u është dhënë rasti në momentin e caktuar, në kohën e caktuar. Zakonisht si popull, unë mendoj që jemi të vonuar në shumë aspekte, edhe një nga vonimet e mëdha edhe që na kanë do thot na kanë cenu ato zhvillimin ton, mendoj që është se njerëzve nuk ua kemi dhënë rastin në kohën e caktuar dhe momentin e caktuar me dëshmu veten. Edhe zakonisht kjo është e shtyt popullin që ato të cilat është dashme i kry para 20 vjetë, i kryn pas 20 vjetë, edhe kjo do thot e tërheqim atë paralelen se mbesim një 20 vjetë mas një populli, kjo mundemi me qujtë edhe përgjithsisht mbetim një 100 vjetë pas Evropës. A në mungon kritika qoftë në kuptimin e evidentimit të botimeve atyre veprave që dalin nga shtypi, një farë lojë, si që do të tërte një mikijimi, ta bëjmë hierarkin e botimeve, kronologjin e botimeve? Mendoj që duhet edhe është obligative për se cilin redaktor që me e kritiku librin para botimit. Kur flasim me një redaktor të caktuar, e që përvoja e ti është disa vite, aftësia e ti artistike është shumë e madhe, talenti i tij është shumë i veçantë në redaktim, se ajo kërkon një farë përkushtimi, një farë pune shumë të madhe. Edhe nëse ata janë të parët, me që kanë një diapazon shumë gjon, janë të parët që e kritikojnë autorin për gabime, për lëshime tematike, qoftë në përmbajtje, qoftë në, do thotë, në libër përgjithësi, atëherë janë shtytse shumë e madhe nëse flasim për libër të cilëtit, shtytse shumë e madhe që ai person ose autori në fjalë me ngrit cilëtin e tij. Nëse një person nuk lexon, tash po e marrim përgjithësi, nëse një person nuk lexon edhe fillon me lexu librat e Tolstojit, për të cilat një person që lexon që 10 vite nuk arrin me kuptuar tërësisht, atëherë këtu kemi një moskuptim edhe keni një keqkuptim shumë të madh. Nëse dëshiron dikush me fillu nga zeroja, atëherë duhet me fillu nga zero. Ata që mendojnë që duhet me vrapu, nuk duhet me fillu direkt për vrapimit, po thjesht për ecjes. Me umësu, do thot, është një proces. Kësisoj, edhe në mendoj që gjithë shka duhet me fillu, duke u kritiku. Gjdo, nëse edhe emisionit ka diçka për cilën duhet me u kritiku, ka në informacion të gabushëm, atëherë nëse ne nuk e kritikujmë, atëherë si mundet me u përmisu emisioni? Si mundet me u përmisu përparimi si autor, nëse në librin e ti gjojmë gabimi dhe shkrimore shumë, për cilat nuk është dashë me ilëshu redaktori. Edhe ose recenzenti nuk është dashë me ilëshu, lektori nuk është dashë me ilëshu këtë gabim, ose ndo një gabim tjetër, për deri sa egziston kritika, egziston edhe mundësia që një person më përmisu. Pajto, unë të rëjë suksese, ty dhe librit, sepse librit tash bën një rrugë vetanake, largë asaj që mundesh me bati, me vjuti, dhe shpresojmë që do t'ja dalë shëmban edhe me projekte tjera. Të falenderoj edhe në shumë për ftesën, edhe falenderoj shumë për komunitetin. Ishte kënaqësi.